Doktor Vishaj, në bazë të numrit popullatës, jemi ndër vendet që prinë me numrin më të madh vdekjeve në botë. Nuk kisha me thonë që në bazë popullatës ne prinë me vendet që kanë vdekshmëri shumë më të madhe. Ndoshta është një momentum, po nuk duhet shqiptohet situata vetëm si një gjendje momentale dhe të bëjmë pasqyrim për tërë situatën. Shqiptar Maqedoninë, një shtet me 2 milion banor, ka 5300 vdekur. Shqiptar Sloveninë, një shtet me 2 milion banor, ka 4500. Andaj kjo që Kosova ka më shumë të vdekur dhe prinë me të vdekurit në nivel botëror, është asgjë tjetër pos një e pa vërtet, ose kësha me thonë një dezinformatë e madhe. Nuk është e vërtet. Kjo gjendje me kaq shumë të vdekur, a është mungesë e mjekëve, apo barnave, apo kushteve, apo nga po vinë këto vdekje kaq të shumta? Ne bëjmë atë që duhet bërë duke respektuar protokollin. Situata me COVID-1, situatat e tilla, edhe me këso situata është në balavacur edhe shtetit me sistem shumë të fort, ose harrojmë për shembull Belgjikën, e cila është kryeqendër e botës dhe ka sot mbi 25.000 të vdekur me vetëm 10 milion banor, që i bie që ka dy herë gjysmë më shumë se sa Kosova. Nuk dua që ta bëj rolin avokatit të them që kemi sistemin më të mirë në botë, por këto që ju i kompludoni nuk janë si të tilla në realitet. Kemi një situatë të rëndë epidemike si pasojë hapjes së përnjëhershme, pasojë ardhjes jashtëzakonisht të shpejtë të numrit të madh të njerëzve në Kosovë, por tani më veç ka filluar masat kundër epidemike që të aplikohen dhe me nga dalë ne besojmë në ditët në vijim që situata dhe të vijet duke u zbutur në mënyrë që të dalim nga kjo gjendje që askush nuk e dalë. Si ka qenë gjendja në 24 orë të fundit? Ne në klinikin infektive kemi 117 pacient, për tyre të hospitalizur i kemi dikund me oksigenoterapi i kemi 102 pacient, i kemi 7 pacient në gjendje shumë të rëndë kritike dhe cilët janë duke trajtuar me mjekimin tonë intensiv. A ka mjaftuar shumë ilaçe, barna? Të pacientët COVID, asnjëherë nuk mundem të them që kemi mjaftueshëm. Jo vetëm ne, po edhe sistemet shumë të avancuara, gjithmonë kemi nevoja. Por ajo që është shumë e rëndësishme është se kemi oksigjen në mënyrë kontinuale të furnizuar, sepse mungesa e oksigjenit është çështje veç 2-3 minuta, nëse nuk e ke pacientin mund të shëta humbësh. Por atë kohën kemi pasur oksigjen. Lista e barnave esenciale është duke funksionuar. Kemi mungesa të remdesiviri që nga fillimi, po shpresojmë shumë shpejt ka më ardhur edhe ky preparat, por sido që të jetë, na duhet çdo herë që të përsoset sistemi jonë shëndetësor për shkak ne të gjithë jemi të vetëdijshëm. Një këshill doktor ose një thirrje për qytetarët? Qytetarët duhet që të vaksinohen. Duhet të vaksinohen në mënyrë sa masive, sikur që edhe kanë filluar që të vaksinohen, dhe duhet të respektojnë masat kundër epidemike. Këto masa që i rekomandohen që ka institutit që ka Ministria Shëndetësisë, janë masat të cilat kanë mbështetje shkencore shumë të fortë dhe roli i këtyre masave është të që të zvoglohet sa më shumë që të jetë mundur numri i pacientëve të infektuar dhe rrjedhimisht do të bie në mënyrë kështu më thon gallopante numri i pacientëve të spitalizuar, që për momentin kemi një numër shumë të madh të pacientëve të spitalizuar në tërë sistemin tonë. A vëndihesh më mirë? Më mirë, po vëndihem. A ke pas gjendjen matron kur i ardh? Po. Tash e përmirësu. Tash e përmirësu. Si e zotri? Mirë, më shnosh. Çish vëndihesh? Mirë, mirë. A je më mirë tash? Po, po jemi mirë, shumë shtofje po na kontrollon me rregull, po na jemi shumë të kënaqur. Mi falem ndaj ke shtofin e infektiv. A ke qenë në gjendje matron kur i ardha? A nje? Këtë, jo, kemi qenë pak mama, shumë malekësht. E tash terapia ju kanë ndihmu? Po, unë kam ndihmu. Po ndihesh më mirë? Po, më mirë jemi. Shërim shpejt. Faleminderit.
A na prezantor zë 3 lutë? Po, që me ledin deva nga Gjakova. Nga Gjakova, që sa ko jene këtu i shtrir? Që një javë. Që shpo e ndim vetën? Shumë mirë. A kjo arë në gjendje pak ma tronta, a qëfar gjendje kjo arë? Gjendja ishtë jo aqe knaqme, kurse më mentalisht e pak rasushme, dhe më thonë përmisim i dukshëm, pozitiv. A keni qeni vaksinum? Jo. Jo. Edhe a kina se mi thonë këtune që sinë vaksinum? Mesaj, le të bojnë sa ma shpet, le të vaksinun sa ma shpet. Në ishim tjetër, në esen tjetër, a kime të? Kujdes, distancë, maskë, për mbahun një regullave. Thank you.